Mbi 30 persona me background të njohur në botën e krimi gjatë viteve të kaluar në Shkodër janë shoqëruar në komisariatin e policisë së metropolit Verior gjatë orëve të fundit, si të dyshuar mbi ekzekutimin mafios të 40-vjeçarit Edmond Batri dhe 37-vjeçarit Admir Alia, si dhe plagosin e Amarildo Piranit. Pista kryesore e policisë së Shkodrës ka qenë ajo e hakmarrjes ndaj të shoqëruarit janë pjesë që në të kaluarën kanë patur probleme me Alin dhe Batrin. Nga ana tjetër, identifikimi i autorit vijon të mbetet enigmë, kjo edhe për shkakun se personi që ka qelluar me breshëri Kalashnikovin ndaj Admir Alis dhe Edmond Batrit ka qenë i maskuar, sa kaq ky i fundit sapo ishte kthyer nga emigrimi. Sipas deponimeve të dëshmitarëve në vendngjarje pas motocikletës ka lëvizur edhe një automjet tjetër i bardh pa targa, brenda të cilit kanë qenë persona të maskuar. Kjo gjë bën të dyshoj grupin e timor se krimi ka qenë i mirë organizuar dhe autorët kishin marrë masat në rast se nuk do arrinin të eliminonin objektivin, atëherë do të ndërhynte grupi tjetër, persona që ndodheshin në automjet. Nga ana tjetër, policia e Shkodrës nuk ka akoma asnjë informacion se kush ka qenë shënjestra e kësaj ngjarjeje, pasi edhe nga kqyrja e kufomave rezulton se si Alia, ashtu dhe Batri, të kenë disa predha në kokë, çka bën të paqartë objektin, pasi të dy viktimat janë qelluar disa herë. Nga ana tjetër, ajo se çfarë është e sigurt ka të bëjë me faktin se 20-vjeçari Pirani nuk ka lidhje me këtë ngjarje, por thjesht ka qenë duke qëndruar me viktimat. Sipas policisë e kaluara, kriminale Alis dhe Batrit ka lidhje me ekzekutimin mafios ndodhur mes ditën e së shtunës në qytetin e Shkodrës.